Nga Kalabria deri në Shkodër është shkënduar valja e fitores. Mbrëmjen e së dielës Shkodra është ndezur nga vallet, këngët e bukura arbëreshë dhe kostumet shumë ngjyrëshe. Organizatori Mirsad Basha thotë se është inspiruar nga festimet në Kalabri për të sjellë këtë traditë edhe në Shkodër. Arbëreshë ftuar në Shkodër, një festë bëhet për çdo vjet në Sicili, mendojmë që me këtë herë më pruat në vendin e tyre, pra vendin mam që thonë ata. Opportunity Group ka dhënë mbështetjen kryesore për aktivitetin. Opportunity është gjithmonë në mbështetje të identitetit kombëtar dhe në mbështetje të traditës. Opportunity ka si qëllim jo vetëm rritjen profesionalisht të personave, por edhe rritjen e traditës dhe të artit në Shkodër. Flamuri me Shqiponjën dy krenare dhe Gjergj Kastriot Skënderbeu kanë ulëtuar nga porti i Shëngjinit për të mbërritur në Shkodër, ku pritën nga dhjetra qytetarë shkodran e po ashtu ansamble të ardhura nga Kosova, Ulqini dhe qytetet e tjera shqiptare. Për arbëreshët ky ka qenë emocion i vërtet pasi gjaku i therret. Knatësi e veçantë. Tonë Shqipnia, nga nishjen për vez, është një mrekulli e vërtet. Por me thonë drejtën e shpirtit, tonë një nga gjak i pasër, por gjak më të pasër, se sa gjaku e arbrit që është atje të arbresht, rralë ka dikun. Falemes o Shkoder, o zemreku i menjes dhe i qëtësisë mbarë këmëtare. 500-600 vjetë për para, është knajsi e madhe për ne, e sigurisht edhe për juve. Unë jam në endër, sepse kemi pritur kaq kohë për të ditë të madhe. Erdi dita e arbrit. Sot festojmë 550 vjetorin e betejës së fundit të Gjergj Kastriotit me fitore. Unë ndjena shumë i gëzuar, sepse është një ditë shumë e veçantë për popullin shqiptar dhe ka qenë tepër e vështirë të ruash një gjuhë kaq të bukur dhe të artë. Festa në qytetin e Shkodrës ka vijuar deri në mesnat, ku arbëreshët kanë kujtuar traditën e bukur shqiptare, të cilët e ruajnë me fanatizëm për shekuj.